Jemi rikthyer sërish në studion ton ku her bëhet ftofte, her bëhet nxehtë, po tash është momenti që sërish ta nxehim komplet studion me një super artist, ai i cili sot do të na shoqërojë në një super bisedë, po do ta nisim në mënyrën më të bukur të mund. Do e nisim komplet ndryshe, meqense vlen theksohet që është intervista e parë ekskluzive që e kemi nga Shqipëria. Kati, djall, kati, le, le. Kjo kënga që nga ka shoqëruar gjithandaj, plot mbi 20 milion klikime, Katilia e Florian Tufallarit vije sot në ftoftë nxehtë dhe pianisti pa i thonë qyshje mirë se erdhe. Direkt mikrofonin dorë. Direkt mikrofonin dorë me Katile, mirë se na erdhe. Mirë si u gjeta. Kati, kati, lem, lem, sa për ty jom dhe, sa për ty jom dhe. A kati, le, kati, le, kati, kati, lem, lem, sa për ty jom dhe, sa për ty jom dhe. A kati, le, kati, le. Faleminderit shumë. Tashmë është në çdo shtëpi, të çdo shqiptari. Jo, po e mbajmë këtë se kemë këtu prapë. Do kemë prapë. Një super hit, Florian, kënaqësi të kemi dhe kënaqësi mbi gjitha që do të jetë një intervistë ekskluzive, pra do zbulojmë shumë çka për hitmenin dhe për vokalin tashmë të dëshiruar nga çdo këngëtar, sepse është një nga këngëtarët më të kërkuar për bashkëpunime. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën edhe urime për emisionin. Shumë faleminderit. Inshallah shkon mbar, po besoj se do shkojmë mbar. Inshallah, inshallah. Me ju të dy. Sepse edhe ju jeni shumë të mirë. Nisëm me Majkun, po nisi me ty, po besoj që jo mirë, po ky emision super fire, plus edhe bendin e kem këtu, kështu që s'ka më mirë. Mirë se na erdhe pe shtëpi. Mirë se gjeta valla. Unë po ja nisi prej pyetjes të parë, prej fillimit tënd të parë. Çysh vendosi Floriani me fillu me këndu dhe a ke besu që do të kërësh këtë sukses që e ke sot? Si fillim, unë kam edhe familje, me thëmë babin, vllajin, e ka muzikant, vin nga një familje muzikantësh, edhe unë jom nga Dibra, edhe kam Dibran jom, Dibran jom, me pranoj gjithmonë edhe ku do që shkoj jom Dibran, edhe kam 15 vite, gati që jam shkput nga Dibra, për shkak të muzikës normal, do me thonë se Dibra ishte pak vend që nuk ishte... Sa vjetë i kje 28 vjetë që jom. 28? 28 i vjetë. Por ma shumë që 20 si kësha dojnë. Valla, jo këshumë thënë gjithë fakt. Këshumë thënë gjithë. Po kjo është avantaj, Florian, duhet t'jesh i lumëtur për këtë të avantaj. Jo, jo, shumë i lumëtur, jo, shumë i lumëtur. Edhe shikoja babin, se babin e kam këngëtar, e shikoja babin duke këndur në përdasma, në për evente, edhe unë e kisha dëshirën me knu. E kisha dëshirën, shkoja nga mrapa, dërsa arrita, thash, unë do knoj. Se zbën. Do knoj se zbën, do knoj se zbën. Ok. Granit, vetëm në mbrenda 4 muash të viti 2024, Florian ke realizuar 4 super hite. Më thuaj, sa ka qene vështirë të realizosh në një kohë rekord 4 këngë, të cilat e thash janë bërë super hite, dhe sa ka qene rizikshme, sepse nuk i keni lënë hapsirë që njëra të shijoj suksesin e tjetrës. Gjdo një si mund nga një këngë. Ta manë po rekord ka qenë. Këto pytje ma bënë shumë njerë, sepse me vërtet kam bërë shumë këngë, nga të cilat 4 që the vetë janë një bohite, kemi Katilen, Dilemat, Tigelin për qef, Bukuroshe, i kemi Shqyqyr Zotit dhe njerëzit nga kam përqy. Cilin për këtyne 4 këngëve e ki ma për qefi? Po nalim veç të këto 4 këngë të fundit që i ke lansu. Cilin e ki pak ma për qefi? Ma për qefi kam Dilemën, me thëmë drejtë. Dilemën. Po edhe Katilja... Po pëse Dilemën specifikë, Shive, nuk mund t'i ndajt dot, nuk mund t'i ndajt dot. Për të ndanë nuk i ndajt se qita i kërë. Por Dilemën e kam pak fare më shumë qefë se këtë. Nëse mendojmë Dilemën, për çka është Florianin Dilemën? Në fakt, unë jam peshorja. A, okej. Jam peshorja në horoskope dhe... Për gjithë çka është në Dilemën? Për shumë gjona jam në Dilemën. Për shumë gjona... A këtë Dilemën arë thonë të? Folëm pak më parë, a do të tregojmë, a? Tregojmë, se në vitit ka këtë një këllu të të. Do realitetin, e dhe diqa i tash, Granit, bohet me artë, me shty, për një dy ditë, më tha, vla, tha, kena lënë datën, tha, të lutë, ma, hajtë, tash, do vitë, tash, nga Zvicra, tash, edhe komandë nga Zvicra, direkt në Kosovë, direkt ke ju, edhe, falenderit shumë për ftesën, jeni shumë të mirë. E the që jeni dilema si peshore, po nuk jeni dilema të të bësh hit, a? Nuk jeni dilema për të lansuar këngë një pas një. Jo, kjo është e bukur. Falenderit Zotit, edhe njerëzit më kanë mbështetur shumë. Familja, gjithashtu kam edhe shumë shok. Kam edhe një grup, të cilin është batalioni B13 dhe i falenderoj shumë, janë
një ndër grupet më të mira, dhe me thonë që janë Kosovë, Shqipëri, Maqedoni, i përshëndesë dhe qunat janë jashtëzakonisht shumë të mirë. I përshëndesim edhe ne grupën dhe ekipën tënd. Zakonisht që ka qenë një mbështetje, domethënë se nuk kuti. Zakonisht kur futem storjet e tua në Insta story në Instagram, shë sot në Zvicër, nesër në Gjermani, mas nesër në Itali. A ma të regon momentin ma cikletëshëm në skenë, pavarësisht në mramje dasëm, ku do që ke qenë një moment cikletëshëm që thjeshtë Që të rrimë një aty. Dani, një moment i si kleqëm, sepse ne nuk nëjmë playback, ne kënojmë live. Në me thonë shumicën e kohës, ne Florian, live. Florian, e ti qëfar tash më herët, para se të takoshem, ti ishe duke bërë provat e tua, dhe po ju thoja kolegëve, thash, hera parë që po dëgjoj një artist, i cili tinglon më bukur live, se sa ta dëgjosh këngën, verzionin e këngës, që komplimentet e mia, je një artist me një vokal tjash zakonshëm. Falinderit shumë, falinderit shumë. Një nga momentet, në fakt, ndodhi një incident gjatë live-it, por Ishim në Itali dhe sa po përmendën, doftojmë Florian të falarim, bashkë, se unë kënojmë bashkë me një kolegën tim që e kom shumë për zemër, është Landi Roko. Edhe, ftojmë Landi Roko, Florian të falarim, marun me Knut direkt mikrofonin, pëm, ikëm baterit. Ishte, do me thonë një moment, që e rikujtoj gjithmonë, moment e si kleqëm. Okej, në rregull, do më thoni, kemi këto momente, që edhe në këto momentet e bukra nga njerë kërë i kitë cikletëshme që atë ndodhë në skenë, edhe pse publiku gjithmonë e akseptan. I knojmë vetë kongët, edhe pa mikrofon tjeshtë. Janë të natërshme, edhe publiku i ndodhë është a këto momente, pa tjetër. Florian. Granit mos më ngacmo shumë, a? Jo, kom vendos mos më ngacmo, me të ngacmo, kjo është me qënë të shpia, ku më ngacmo. Ja me gocë. Me gocë, edhe qënin të tanë djela, i thekë, një ajde, uri me edhe qënin. E, kuptoj edhe Florianin, në momenti që Granit i thotë, Florian, mos më ngacmo, dje që nuk është mirë punë. Jo, but e kemi. Cila ka qenë, me ndonë ti, kënga më sukses shmija që Florianin e kanë zjerë në dimension dhe në pa, që ta duan gjithë publiku? Në fillim ishte Katilja. Dhe me thonë që u pëlqy atë shumë nga publiku. Pas Katiljes ishte Dilema. Që ishte ajo, dhe me thonë që nxori Florianin në pasit, ja thush. Okej. Po, me qenë se përmendëm ne pak më parë që je momentalisht një nga artistët më të kërkuar për bashkëpunime, dua të të kthejmë pak në ko, në fillimet e tua ka pasë ndo një artisti njohur që ti e ke kërku bashkëpunime dhe që ndoshtë atë ka refuzu, dhe sot, në qovë se nga këta artist dikush do të kërkon të bashkëpunime, tani që je në maje, do kishe pranu? Unë në fakt pranoj, nuk jam shumë i, nuk është se nuk i pranoj bashkëpunime, sepse kujtoj vetën time, kërë kam qenë gjithmonë edhe shumica e kam shumë këngëtarë për shumë që më dërgojnë videot me këngët e mija edhe unë i nxjerr gjithmonë në story edhe i përkrah gjithmonë talentat e ri, sepse po ke pas ndo një refuzim në fillimet e tua kur ndoshta ndo një moment që ke dashur dhe ke shprej dëshirë për të realizu ndo një bashkëpunim dhe që ndoshta nuk është pranu? Dëshira ka qenë shumë e madhe me bërë një bashkëpunim, ndoshta edhe mund të në kenë refuzu, por nuk është se po i kujtoj shumë, dhe me thonë. Nuk e ndo një artist që të ka refuzu dhe që të kujtojtë në momentin jo? Jo. Oke, dakot. Me qenë se, po ku më ku, se qëta është ta në zmëronën me, ku me refuzu zonin e periodit, mas ne. Oke, ke shumë duete. Po të nëtova në filime, tash, jo tash, tash është me të kuari. Ke shumë duete, ke shumë bashkëpunime, këngë. Cili kishme qenë një duet që e ke duet të ndrave që se ke realizu ende? Të flasim për Kosova, po për Shqipëri. Për gjitha trojës shqiptarë, ndo një artist me cilin ti e rritur që ke... Ose, pa bojmë me dë, Kosova dhe Shqipëni, okej, njën Kosovë, njën Shqipëni. Njën, okej, kësu dojbë. Se ju në Maqedoni? Maqedoni. Edhe Maqedoni. Kuna e latë Tunën, kuna e latë Leonora Poloskën, kuna e latë Adrian Kacën, Shpat Kasapin, lutë mos në haroni. Shpatit, Tunën, Adrian Kacën, se të tjetë, të tjetë. Po e bojmë kështu, jo një duhet dyshe, po tresh ose katër. Po e bojmë. Cilë ka ishin ata këngëtarë që e ke për qefi? Në fakt, në Kosovë, Dafina shumë e mirë. Dafina Zëqiri, edhe Dhurata Dora, që më pëlqen janë... O Dafinën, o Dhuratën. Janë, në me thonë... Njonën, Dafinën, a Dhuratën, pak ma shumë. Dafinën. E të ti, oke. Dafina. Oke, për Shqipëri? Për Shqipëri... Shqipëri do së gjedhin të qunat. Oke. Që mos t'i bënë gjithë njësoj.
Në fakt, unë kam një këngëtar që është shumë i veçantë në fakt edhe që bën, ka bën mungesë shumë, këto kohë që nuk ka dalë në skenë, okay. Ai është Flori Momajesi, okay. Që me të vërtet... Big up për Flori. Është një big artist. Shumë e vërtet. Shpresojmë të realizojmë. Edhe një për Maqedonisë që Flora mos. Edhe një për Maqedonisë, ma bëni çefin. Shpat kasapi. Hajde, shpati. Shpati në qofë të në ndjek, Floriani shpat, të gacëm për në shpati. Okej, dueti u bo, mëra mjetë për shkojmë flakë. Dasmet flakë. Bakshishti edhe manzet. Cilë është bakshishti maj madhë që e ke marë? Kënë gjuna i lajmë ti, se s'ka mundësi. Ne kena dalë dhe të jetë o shqef me batalionin, që kena arritë 70.000 euro. 70.000 euro? 70.000 euro. E tani po që u bon zetë. Pak se për nevoj pak për të përnevoj. Allah i le që a bunë më të pare. Jo, ne jena 13 vjetë. A, 13 vjetë jena. Okej, a i do një baraz, apo tare më shumë? Jo, jo. Mirë sërish, nuk kanë gjilë mjaftushëm të gjithëve, a? Na, normal, normal. Taman. 70.000. Ja, mos i kena ndarë, buri, i kena ndarë. Po, i keni ndarë pjesë. Okej, sa të rami marë ty? Po, 7.000 euro. 7.000 euro, bërë. Plus pagesa? 10. Okej, nga nesër, unë filloj me knu live. I'm doing it shumë. Ervin. Adin. E keni të gasë martirë. Unë e rëta. Gani, zdeshëm, zdeshëm, ne si shqiptare kemi në zemër dhe sa po dëgjoj muzikën talavata, themi, qohemi, kërcejmë, po ka dhe një kategorie njerëzve të cilët e shajnë këtë loj muzike, nuk e konsiderojnë artistike, janë kundër kësaj muzike, kështu me ratë. Qëfar do t'ju thoi e këtyre njerëzve të cilët ndoshta nuk e preferojnë këtë loj muzike? Muzikën talavata. Jo, jo, ti ketë shumë të drejtë, në fakt kam folë shumë, ka pas shumë gojdhëna për pjesën e talavaz, por unë ditë them vetëm këtë, që njerëzit edhe kërë shkojnë në për klabe, që ka hip-hop, sa po mbaron, shkojnë talavaj, labi, direkt, shkojnë zjarë për talavaj, që gjithet dujnë talavaj. Në kërënit. Ulla, veqëm një sekund, që është ajo kënga që kërë qiptarti dhe zmi, hane. Po pregaditë. Veqëm vetëm me thonë një 5 sekund, që kështu, të përjetoj njëherë, se e kom një pytje shumë bindë se pas taj. Hajde. Mi hone, tan, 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 o me dimin dina. Okej, a dim se ullë afer? Me da bo një pytje. Hajde. Thanks, bendit. Shumë afer ju ke ullë. Me dasme, që një dhe të ashtë tërbër, atë ashtë pena. Me dasme, për di që e full. Këtu, para gjithë shikuesve, që kemi shumë, shumë shikues në Kosovë, në Maqedoni, nëse martona, nuk e dija si vjeta vitin tjetëra, kur të ka shumë? Unë mendoj si vjetë, mendoj nuk e di për shumë. Ishala më rëzët. Ishala së nga martohet si vjetë, sa e njësë me misurin, ma ndejës do nga për filë. Ma në lek dasëm, ja për gjë. Do nga për filë. Ka dalë, ka dalë. Ta është për në të mi të bojë, në të bojë ishala. A në vjen me më kënu në dasëm, pa lek ama. Pa lek. Deklarat. U tha u bë. U tha u bë. Këmëtarën e gjitha, fustanin po, dasmën po, kamerman sigurisht po, veç edhe nusën. Që në qofë të indron fjallët, na e kemi në arkiv dokumentin, Florian, nuk i ikë do të këti përndimi. Jo, jo, me kontratë. Me kontratë, e kemi dokument mediatik. Në regullë. Në të regove, unë këmë dash me të pytë për Katilën, kushta ka thuj zemrën, po nuk për të pësë realisht, po të pësë pak për familje. Në të rego pak për dashurin, për edhe për vajzën e vogë. Në fakt, unë për dashurin, unë jam i martuar. Për edhe të martu më kanë dash një për e asë. Florian, që ishte kjo deklaratë, unë jam i martuar. Kam një vajzë shumë të mrekullushme, Ohanën, gjitha ne e përmen. Sa vjeqë është vajza? 2 vjeqë. 2 vjeqë, wow. I kanë gjo babit që me këndu? Ajo këndonë që tani, edhe... Nuk ja ke i denë se si këndonë, që e vogë. Ashtin ma kelonë, ma me dile, dile. E ka qërë shumë këtë. I ka në gjabë abit. Edhe mamit pak, edhe mamit. Edhe mamit. Familja komplet, do më thonë, me shku me nësë të janë i paramenot, do më thonë, si të ishë janë i smeknu edhe arën ma kur ke i, se arën kur me dalë pastaj. Okej. Derisa ishim të qmimet, folëm për shumë amaramense. Më thuaj, me ndonë që qmimet në përdasma nga artistët janë qmime korekte, si eshe këtë pjesë, sepse shumë njerës thonë, ja, kjo këngtar ka qmim shumë të lartë, kjo këngtar flitet shumë rrëth qmimeve, si e mendon t'i këtë pjesë, mendon që arsujetohen qmimet që i këpojnë këngtarët për dasma, janë korekte këto qmime?
Shiko, ka disa që ndoshta marrin edhe më shumë se ç'meritojnë. Unë mendoj, domethënë duhet të jetë një balancë e gjithë këngëtarëve që të marrin. Dhe duhet ta kemi parasysh që lekët nuk është se i merr vetëm artisti, e ka gjithatë grup ekip me vete, por janë disa, nga këngëtarët që marrin më shumë se ç'duhet edhe se ç'meritojnë. Sepse kur futen live, nuk është se janë aq A kupton, dhe më thonë, thjesht emri... Dhe nuk është se këndojnë aqë shumë sa që këndojnë një këngëtar i ri, që ndoshta mund të ketë vokal edhe më të mirë, se sa një këngëtar i dëshmuar tashmë. Unë njoh shumë çuna, për shkak që nuk është se kanë emër, por që janë shumë këngëtar. Shumë të mirë, e vërtit. Florian, ndasëm tem po kënën, po ndasëm e kujt nuk kishe kënu edhe për komedi çfarë shumë të fareve. Kujt si kishe kënu ndasëm? Ti duhet do më na fut nga tres me njerëz, po unë gjithë më duna dhe gjithë i du. Nuk kam ndaj një person. Një. Që kështë thonë jo, këti si kështë akë në ndasë? Qatë ski? Nuk kam, nuk kam. Ok, më bëjë kur. Ta kisha duhet thoja jo se s'kam tur. Ok. E kemi dy loj realisht. Njera nuk është loj, njera është mendim, pas ta e kam një loj me ty. Po e vazhdojmë të këto me tre persona, po e bëjmë kështun për anisi, pas ta e po e vazhdojmë. Ok, dakor. Këtë tre mundësi. Hajde. Këme dalë më ngër dark. Darka e parë, me kë kështë zgjedhë, me ungë një darkë me folë për vetën tënde. Pavarësisht i gjalla po i vdekur. Cilin person kështë dashtë me ullë për bara, me një darkë, me darku edhe me bisedu me të. Ndo një person që konsideron se do të kishte kuptu dhe ndo një person që do kishte nevojt të takuje. Jo, jo, është vetëm një person i cili e kom për balë, është vlajim, i cili me kupton më mirë nga gjithë. Që një darkë me vlaunë? Dark me vlajnë ti. Okej. Pyetja dytë është kjo, një person publik që kishe dëshiru dhe kishe dasht me hangër një dark dhe me pyet për jetën dhe sukseset. Ndështa për të mësu pak se si të përbalesh me rrugën e suksesit. Shka me botasht, ta një artistat huping, shu zdinë që a bojë hup. E vërtej, ka të datë momentet e veta, fazat e veta. Me cilin këngëtarë kështë dasht? Këto nuk e kisha mendu. Nuk është se e kisha me ndukë të fitë e kërë ishtë. Do një artist që ti eshe ndoshta vetën pas ca vitësh, në aspekt suksesit dhe të arritjeve, po. Shqiptar apo të huaj? Së përish punë. Je i lirë, të huaj, shqiptar, në dikët që e kështë pytë për rrugën e suksesit. Për rrugën e suksesit, okej, është Ibrahim Tatlitës. Okej. I cili i në arritë në pak me... Një artist. Është një nga këngëtarët. Një nga këngëtarët dhe pyetja e fundit. Dhe pyetja e fundit është një person që s'kishe pranu me folë në asë një mënyrë apo për të darku. O asë drek, asë dark, asë kafe. Hiq, pa kompromis. Të tonë ditën e mirë, kallëm shmirë. Jo, dojë themë këtu publike. Se e di që ajë nuk më rësitat me mu, është një koleg tjetër që është bashkë me ne me bendin tonë. Ja mu në Landi, është edhe Senati. Senat! Me ty, asë dhe, asë ndasë. Okej. Bukur shumë. Nuk e di, a e ka Margareta në knajpari, a Margareta po. Po, që po të shona, se e kena dhe një loja, thash. Hajde. Një loj. Një loj shumë të zeqme dhe shumë bukur. Një loj me kaqë. Pas kësa i lojë, do kemi rastin, do kemi edhe një performans tjetër live, këngën Dilema, që e kishe edhe fërgatë. Më nëshë më largu, se këtu ku më ullë, thash, të punë me ty. Këna me lujtë një lojë shumë të letë, nuk është shumë e fështirë. Ishala. Do më thonë është, në këto letrat që i kemi mrapsht, ka të printuar fotografi të kafshëve. Po. Unë e ti, do më thonë, nuk i dim lojën e kafshëve, po këna me imitu që është bëna e kafshë me zbuluën. Do më thonë është shumë e thjeshtë, apo e kuptanë. Po e bëjmë kështu, dë. Ishala, po di me imitu. 4. Flore, a me shku me 3 fotografi, a me 5? Me 3, se më duket jemi në minutat e fundit. Po e mundojmë, a? Po, nuk po e mundojmë shumë. Oke, me këto 3 fotografi. Flore, asistojmë, a e kam në regull? Në regull, oke. Oke, unë nuk e di qka është. Mundesh me bo ose ndo një përshkrim të shkutër ose në qesë? Jo, përshkrim, jo, qysh bën kapë? Qesë? Qësë me di qësh e kapë? Unë të umunu me i di mu pak. Po ku e gjithë e këtë kashë? Nuk e gjithë, ta. Gjithë nuk e di se si bën me të... Oke, përshkru ma nëse nuk e di në qysh ka bo, që për shpëtaj. Shumë thjesht e ke, Florian. Na? Në fakt, jo, ndo të shpjegoj, që besoj dhe e kuptosh, shumë njërës thonë që ne kena pre ardhjen
E... Prej kësaj foto. Nuk je besoj kësaj shprehje, po majmune, majmune s'dite me boa. Jo, s'disha me boa, hajde, unë të pash. Hajde, kranit kalzoj që shbohet majmune. Hajde, hajde, shkojmë, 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 që, që ku e ke, hajde. Sa gjeda. Hajde. Okej, okay, nëllë të regulloj. Hajde, kranit, e pas gëmë rapsh. Kurse bëjmë ndryshe. Ta mankë, kjo për stilin tonë. Mos është tigër. Është e zakonisht edhe në filma, para se në fillu të filma është. Në gjajsh. Luan. Bravo. Qapshon e bona, ti se bona, Luani. Jo, ta shkët ti të tapoj me gjejste, Florian, jo me përshkrim. Ho, i shala, që lëna e kafshë mirë. Okej. Nuk fletë kjo. Ishte kjo. Do të përshkruj pak. Okej, ne... I shala me ditë që bërë. Jo, e do... Okej. Këte kina në për tokë, ku do që ne ecim. Po, e bë një zhurëm, e bë një zhurëm. Po, po, ka një zhurëm. E ka një zhurëm? Do më dimosh? Një zhurëm të bokëllë. Gjarë, për. Jo, jo. Jo. Gjatë verës, për shumë të shalqinë. A, oke, që shë, Miz. Miza, bravo, miza. A, e gjeti, shmis. Po, hajde. Që vekom mirën të një? A, me ke bom rapë shumë. Shumë, shumë, shumë e prekëllë, men. Qingji vogël dhe në mendu shëmbe, beba, qingji. Qingji, okej. Fotografia e fundit, saj për këtë anës tim, amo këtu dush me bo këtë qka ke, nuk e di që është. A kam mirë të shkrim? Mire ke, në regullë. Mak, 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 mak. Jo, jo, bashkë. Jo, jo, pritë është një shu. Jo, bashkë. E, po, kjo ishte e problemi mi. Zabë. Bret kohë, ka. Zvaranik, bret kohë. Zabë, oke, hajde, granit, hajde. Unë edhe gjua shqipe. Oke, fotografia e mundit. Kjo është një mduit, hajde, granit. O, që në këtë bëtë një më kërë. O, përse di. Është një ndërkafshë matë bukra, për nuk e di që është bënone dushëm. Është e thka një mit që thët para, jo para gjithkujt, e ha bishtin e mrekulueshë, vetëm para njerëzët veçantë. Fu, fu! Nuk e di që është bërë. Ka në gjyra shumë bukra? Jo. Apo aprovet, aprovet. Bishtin që dhojnë që shqipni. Gjason me pullën, gjason me pullën, ha bishtin shumë bukur. Dëmë thënë, hapë një bishtin shumë, shumë, shumë bukur. Si fustani duket. Pendeme, gjanat bukur. Shkronja e parë është fë. Fa? Qysh bën? Jetën? I thanks jetën? Fazan. Fazan, ha? Fazan. Ja. Fazan. Fazan. Oke. Fazan. E lujtëm edhe lojën bashk. E lujtëm edhe lojën bashk. Tani do e vazhdojmë. Shumica i gjedëm. Shumica i gjeta. Kemi arë prejtë në fund, Granit, ishte shumë knaci që ishe me ne i Florianit, të dëshërojmë shumë suksese, shpresojmë herën tjetër kur të kemi në studio, të kesh jo 4, po dhe 14 hitë tjera, sa këto për të cilat folëm sot, falënderit shumë për respektin, por nuk do të lëmë me kaqë, Granit, do të apërmbyllim me një performancë të është dilema. Po me dilema, po adin që a me ndova dhe shka tjetër. Hajde pak më krejt është. Hajde, hajde, hajde. Hajde dhe Rinar Lugaliun të kemi këtu afer. Hajde. Letë në rrënë, s'kena karpi i Shqipnis. Po eftojme dhe Rinarin afer. Hajde, Rinar. Rinar, mirë se na erdhe. Mirë se ju zhita. Rinar, mirë se na erdhe. A u lodhe? Sot këna këndu pak ma shumë këtë pjesëm kështu. Po e nisim, realisht ju pëllojmë fënd. Të dhe që rreq të ashtu me neve. Sepse duham shrujtzojmë rastin të bëjmë edhe një intervjist shkurtër me Rinorin, a i cili do tjetë pjesë e emisionit tonë gjdo të djelë. Për muajnë e parë, kështu e kemi, do me thënë në muajnë e parë, ndoshta muajnë e dytë, si djetë Rinorit. Tu po, tu po. Për fillim, mirë jemi. Fillim është grupit fajnderit, jenë të mrekullushëm. Bravo. E djemët perfekt. Falem Rinar, faleminderit që na erdhe, faleminderit që jemi ne në çdo të diel në orën 15:00, siç tha dhe Flora. Po, përpos që po kënën, na kënove këngë të bukra, arsyeja pse po du me e fillu edhe bisedën është që sa po edhe ke lansu edhe një këngë të re. Sa po e kam lansu këngë të re, ti se din, sa të du, një këngë e mirë, e bukur, një balad, e punu me petë shokëve të mi. Ja, po e shojmë videoklipë. E kemi prapa vi edhe këngën me videoklipë. Êshtu pëlqy, shalave që ka sukses. Ti se din, ti i martum si e, se kjo i martum. Mos më gatsë. Halajo. Halajo, për kam për vunë? Se kanga është të vunë.
Nuk vuj, breve, që pëmjet me thonë, po vuj mëse. Allah pja, kur se pranën që vuj. Apo ja, se të jemi përkëtuam mas shumë t'imbotu me vujt. Atë shumë i duam kangë të vajtu se zemra na qanë. Edhe po t'jemi t'lumë të rdojmë me vajtu me këto kanga. Me ndonë se shqiptar i dojmë bajlatë. Mas i popull këna hek shumë edhe gjithë në akonë dvuj shumë. Jemi mësu me vujtje. Jena mësu. Pjese jona është vujtje. Ka njere se pranojmë. A në realitet është ashtu. Se janë njësa pak në zëtë. Erinor, me qëjtë folëm për bashkëpunimet, dhe folëm edhe me Florianin gjëre gjatë për këtë pjesë. Më tuaj, me ndonë ti që në të ardhme të realizosh në do një bashkëpunim, me ndo një këngëtare femër, sepse këto definitivisht të bashkëpunime po dhezin shumë, do shta dhe edhe janë shumë të pëlqyra. Kom bashkëpunime me këngëtare femër në zhëndër i tam, abdin, po me... Po të bësh ndonjë eksperiment, ndonjë mix? Po, së është problem, unë jemi hapur me krejt, si do është një projekt të mirë. Ty tha me Dafinën, ti? Dafinën me Dafinën. Edhe ti me Dafinën. Krejt me Dafinën, po shkojmë. E dojmë me Dafinën, shka me po. Me që e thashë, normal? Inë. Okej, kangën me Dafinën. Okej, Dafinë. Duetet, bashkëpunimet, fire. Nxet, nxet, kështu. Kanga sa po ka dalë, ne sigurisht njerëzit kanë pas mundësi me dëgju në kanalin zyrtar në YouTube, po pëse mësë me dëgju në një referent kangës me në kënusë të për qefi? Ta marrë mikrofonin? Jo, e mikrofonin ka këna dërgu heqë. Nuk e këna ljovis mikrofonin. Po mundo me dje me performu pak live kangën. Një pjesë të referenit të dëgjoj, sepse pas taj do të kalojmë me dje të dhe një pun tjetër. Ti se di se sa të du, veste ishte ti me mu. Se ndashni po hëngjina, e shpirti po ma vran, dashuron ti tjetër kan. Ti se di se sa të du, veste ishte ti me mu. Se ndashni po hëngjina, e shpirti po ma vran, dashuron ti tjetër kan. Kë e fillimit ti se dhe? Se sa të du, vesë të ishe. Një dedikim këto momente, një kamerë po më vim shko afër betës. Kush do të shafsh? Ende si. Qa ke lëndu zemrë në rinorit, po edhe mu. Më sinë gjyna, këthe o dash njës djetër. A dhe u shmenoj, mos e lecunin. Mos e lecunin me kujta. Muslimoni është i këthyshë më herë dhe kur do këthej. Kretë këna më këthy në ditë. Okej. Që farë ndjenje e bukur në fakt, sepse isha të e pa edhe Florianin, se po e shion të dy vokalet meshkujve, t'i ashtë zakonshme. Vërtejtë shumë shumë komplimente. Shumë bukur. Florianin s'kem shumë e full, që kjo është shumë i mirë, na pëlqen krejtë. Edhe ti e shumë i mirë, na po t'japim ty komplimente tash, pranoj. O krejtë mirë jena, na të nëzët, krejtë mirë jena. Por mashallah, vesh mos me na marrë mësush. Rinar, sigurisht e ne intervista të shpeshta do t'kemi gjatë këtyre të djelave. Kjo këshu e nesëm me këngën ti se din, gjeri të djelë në arshme do t'ketë, sigur në ajë kanga, në ajë duet, akume ditë që adelë, se ti nuk rena atë kështu, edhe pse nuk pëmënësh me pushu se të nkohën, po jem ramje. Që më do nësa që edhe në gjirime për në avanot. Qa me bo? Më nërë e arë këto, jëm këto, jëm këto. Qa me bo, jo. Do t'i ngarkuar. Ashtë t'i ngarkuar, po. Ti veç puno, na i arsujetojmë edhe vonesat edhe krejtë. Kështu që për shdo projekt artë shumë, ne do t'jemi këtu për t'a promovu. Falim dire shumë. Edhe në fakt kemi arritur fare në fund, do t'a përmbyllim kështu si që jemi krejtë pashtë. Po, përmbyllim që jeni me ne, fajmë derit që nga për cjellni, sigurisht. Fajmë derit që jeni edhe me mu, ku dhe që t'jemi. Edhe me rinorin që jeni ku dhe. Ndërsa një fajmë derim tjetër, sepse jemi drejt fundit, po e përmbyllim pastaj me dilemën, në po them vetëm fajmë derit Rosetit në Albi Mall, që është përgjidese për veshën time, sot që fajmë derit shumë që më keni bua dhe pak ma të bukur se që jemi. Ndërsa për bukurin që ma ka shtu edhe një dorë, kështu që ma ka jepë një dorë e nisit. Beauty by Linda, Luxury Beauty by Linda. Enis, shumë i mirë, Enis. Enis të gjithë në arëngati neve dhe të gjithëve. Edhe Margareta. Sigurisht, gazetarë Margaretën që e kemi njësh më të mire. Dhe fotografit më të bukra që i keni pa në rjetët tona sociale. Fotografit të shumë ta backstage, stage, që e në regullu këshu ka pak shema dinë. Që këpoj, këm një pytje që tash për fotografi. E përshëndesim fotografin Selim Haskaj, fa e më derit shumë për fotot e bukra. Unë me nëva me bu një selfie. Po, zjaqë në vrejtë. Për shëndes në tonë shikust. Po, jo, pa një ti përmbyll dhe komplet. Për shëpër një fotë të tje përmbyll. Po, edhe unë do bëja një falenderime që jemi këtë falenderime. Dua të falenderoj edhe një djalë, një artist. E ka emrin Erion Gjambazi, desha ta përshëndes. Êshtë aji që mi bënë gjithë videoklipët e mija nga fillimi,
deri këtu ku jam dhe falenderoj shumë sepse e kom në çdo moment. Tani në dark gjithmonë ku do të jem unë, ajo është. U ndeshta e bëni selfie. Okej. Para se më na thon falënderimin edhe Flora e bukur. Faleminderit. E ftoft. A e keni vërejtë që kur të bënë selfie gjitha që e mon telefonin në dorit del kryt pak si është. A i del pak kuka me mamë. Hajde po apërmë dhe unë të apërmë një selfie të ta përmbyllim se jemi farë. Flor ku jesë? Që e ku jo? Edhe ti Flora. Flora. Edhe Flora, edhe ku jemi. Këto qaste edhe me qëtanë e shohin fotën, dorë përmbyllë dhe pas tajlet nga përmbyllë. Po e përmbyllë duke i falëndru gjithë shikuesit e cilët kanë qenë edhe këtë të djelë të parë me neve, sepse shpresoj do kemi bashkë edhe shumë të djela tjera. Unë gjej rastin që ti falëndru gjithë shikuesit e Kosovës dhe gjithë shikuesit e cilët nga ndjekin në logon e TV21 në Macedoni, falëndru i brendin Mango për veshjet e mia të mrekullueshme si gjithmonë, dhe shpresoj që sot keni përjetu të gjitha emocionet, kemi pasur emocione pozitive, kemi pasur të qeshura, kemi pasur emocione tjera të cilat na shoqërojnë dhe janë pjesë e rrugëtimit tonë. Ne ritakohemi të dielën e ardhshme, por do ta mbyllim në mënyrën më të bukur të mundshme me superhitin Dilema nga Floriani që e kemi sot në studio. Mirëmbëjtje, shumë dashni. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe një herë. Desha të them vetëm një fjalë vogla. Jeni shumë të mirë. Faleminderit shumë. Kënaqësi. Edhe urime për emision. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit. Faleminderit shumë. Shkojmë me Dilemën, shihemi të dielën e ardhshme. Dashma ke lëma me dile dilema, dile dilema, me dile dilema. Pasha zotin i të bra e nuk i kuptohu sa më thuj dashti, apo më do t'i hanja. Dashin ma ke lëma me dile dilema, me dile dilema, me dile dilema. Pasha zotin i të bra e nuk i kuptohu sa më thuj dashti, apo më do t'i hanja.